Shëbaf vjen përsëri me mesazhe pozitive, shumë lëvdata dhe përsëritje se ardhmëria e Maqedonisë së Veriut është në Bashkimin Evropian. Por në konferencën e përbashkët të përfaqësueses amerikane me ministrin e jashtëm të vendit, nuk u tha asnjë fjalë lidhur me veton bullgare edhe problemet e pasgjitura mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. E ndërsa për shkak të agjentës së ngjeshur të ndihmës sekretares amerikane, pyetje gazetarësh nuk ishin paraparë. The United States commends North Macedonia. Shëbat lavdërojnë Maqedoninë e Veriut për përpjekjet e vazhdueshme në arritjen e ardhmërisë euroatlantike dhe fuqishëm i mbështesin aspiratat tuaja dhe dëshirojnë sa më shpejt të mbahet kjo konferencë mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Ju jeni vonuar për një kohë të gjatë, e keni bërë punën e vështirë dhe keni bërë reformat e nevojshme dhe meritoni që shpejt të përparoni. Ka punë që duhet bërë, por Maqedonia e Veriut e ka vërtetuar se përballon sfidat. Ministri i jashtëm Bujar Osmani vlerëson se tani është koha e duhur që Bashkimi Evropian ta plotësojë pjesën e saj të detyrës dhe ta deblokojë procesin e antarësimit të vendit përmes miratimit të kornizës negociuese dhe mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare. Ai thekson se një gjë e tillë duhet të ndodhë në kohën kur me BE-n kryeson Franca. Nikoj od nas nema vreme za gubenje. Askush nga ne nuk ka kohë për të humbur. Mungesa e përparimit në procesin eurointegrativ do të ketë pasoja serioze në vendin ton dhe vendet e Ballkanit perëndimor dhe hap hapësira për ndikime të dëmshme nga vendet e treta, për shkak të të cilave përshpejtimi i procesit eurointegrues është interes i rëndësishëm gjeopolitik edhe për partnerët tanë. Që të dy folën për përforcimin e partneritetit nëpërmjet dialogut strategjik mes Maqedonisë së Veriut dhe SBA-s që do të mbahet më 2 qershor në Washington. Në këtë forum bëhet avancimi i qëllimeve të përbashkëta në sigurinë rajonale, bashkëpunimin ekonomik, mbrojtjen e sundimit të ligjit, tregtin, energjetikën, respektimin e të drejtës ndryshimet klimatike dhe të ngjashme.